Dhuroi grus ndjenja, si thot ai francezi, si thot, më le t'jem hija jote, më le t'jem hija e qenit tat, vetëm mos më le. Ky është burr që qan me lot, i derdh lotët aty në dysheme për gra. Jo ju, je, leni dopjo gjashtën, ja delegoni grus. Qa burri dhe ti pësëne? Në më ki të pa, mos më le, mos më le, ti thush, aman mos më le se po vdes për ty. Mësoni më frëngjisht ta kuptoni qa e ndjenjat. Ne me quitte pas, mos më le, qyqa se jam dhe shumë tu tashi për të nuk të këngë kaq të bukur. Il faut oublier, il faut s'oublier, duhet me u harru, me u harru, po s'harrohemi dot. Atëherë, në qoftë se s'më do, më le të paktën t'jem hija jote, më le t'jem hija e qenit tat, vetëm mos më le. Ky është burr, i derdh lotët me kova për i gru, nuk i thot, ti kisha dhonë gjithë mënyrat e jetës, sa ke bo mu, më ke bo vetës. Po pse budallaj që ishte ajo me shkatru jetën e vetë? Ke bo në i drejt, ti e në hiko, tashi po ja qo dopjo gjashtën asaj. Maj për vete çuno, maj për vete.